drejtësia. Kur shikon për të njëjtin rast tre persona, tre standarde të ndryshme, të cilën unë nuk mund të them kush është më i drejti, i takon drejtësisë që të vendoset kush është më i drejti. Unë nuk mund të them se është standardi Sajmirit më i drejt, apo Ivan Gjushit më i drejt, apo i kryetarit Bulqizit më i drejt. Unë mund të them që për këta duhet një standard, që ne të shikojmë më besim tek drejtësia shqiptare, e cila ka një sfidë tjetër, sepse nesër pas nesër nga një kryetar bashkie do kalohet te ministra, te kryeministra, te president, dhe provat e publikut, debatin publik do të jetë shumë i vështirë për masat që ata do marrin. E kuptoj, zoti Spahiu, si e pati reagimin e kryeministrit Rama për arrestimin e Dakos? E fundit për çështjen e Dakos që ti prekim nga pak edhe çështjet e tjera. Bëri vetëm shumë shkurt. Bëri vetëm një reagim shumë të shkurtër dhe tha konkretisht kur shes se si mund të përdoret forca e pushtetit të drejtësisë për të bërë edhe gjëra që nuk shkojnë. Duket sikur e mori në mbrojtje apo ishte perceptim? Edhe Rama ka pasur tre standarde për tre çështje të ndryshme. Me shprehjen e pamshme nuk jemi studio avokatie. Për Sajmir Tahirin u bë studio avokatie. Pse? Sepse për Sajmir Tahirin parlamenti në vitin 2019 refuzoi kërkesën e prokurorisë për të arrestuar Sajmir Tahirin. Pra Partia Socialiste u shndrua në një zyrë avokatie për Sajmir Tahirin. Për Arben Ametajn doli dhe tha, unë s'jam zyrë avokatie. Po të këtë marrë kumbla, mollë dhe pjeshka, atëre t'i haj për vete dhe se nuk e bëj pësën studio avokatie. Pra, Arben Ametajn e lëshoj. Për Van Gjushin, bajti një qëndrim as mish, as pesh. Pra, gjysë studio avokatie, gjysë studio partie. Pra, këtu duhet jemi shumë kujdesëm. Për Arben Ametajn, pse lëshoj, zoti Spahiu? Nuk e lëshoj sepse tha Partia Socialiste nuk është studio avokatie. Ndërkohë mund të thonte që deri sa të ketë prova, atëhere ne jemi në pritje dhe ky prezumohet i pafajshëm. Si që bëri këtë gjithë fa për Sajmir Tahirin. Pra, nëse një ministër e ke marrë në mbrojtje dhe ke refuzuar prokurorinë se prezumohet i pafajshëm, deri sa deklarohet me vendim gjykate, tani është standard politik kjo që ke bërë me Arbenin, o është kjo që ke bërë me Sajmirin. Të dyja janë në antagonizëm me njëra tjetërën. Të njëra ke bërë studion avokatisë, të njëra ke bërë studion e prokurorisë. Pra, dhe për këta arsye, më duket pak i çuditshëm qëndrimi politik i Ramës dhe nuk kam qenë i qartë pse bën diferencime për bashkëpunëtorët e tij. Mund të ketë spak goditje në nivel më të lartë, marë parasysh lëvizjet e fundit, që duket në fakt sikur janë të intensifikuara, që nga arestimi i Ivan Gjush Dakos, tek arestimi i disa zyrtarve në Ministrinë e Shëndetësisë, rihapet çështja e Gërdecit, pra mund të shkojë diku më lartë, ndoshta me këtë ritëm spaku?